Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, është edicioni i lajmeve në News 24. Do tani si me një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Klodiana Lala, sepse është thirrur në SPAK, prej disa minutash është brenda në ambientet e SPAK, lidhur me deklaratat e bëra zoti Petro Koçi, deputeti i Partisë Socialiste. Ndjekim raportimin e Klodiana Lalës me informacionet më të fundit. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, si kurse ju e that pak minuta më parë, deputeti sapo dal nga zgjidhjet e 25 prillit Petro Koçi është paraqitur në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku do të jap deklarime si person që ka dieni lidhur me abuzimet me fondet publike në qarkun e Fierit. Në fakt prokuroria e posaçme e çeli një hetim penal pas një reagimi në rrjetin social Facebook i bërë nga deputeti socialist, ku ndër të tjera i shkruante se kriminal dhe mafios po shtrin duart në institucionet publike dhe po marrin tendera në mënyrë të padrejtë. Më pas të njëjtat akuza, zoti Koçi i përforcoi edhe në studio televizive, mes të tjerash edhe në televizionin News 24 në pjesën ku ka opinionin. Ai foli për kriminal të cilët përmes shantazhit apo lidhjeve të tyre me zyrtarë të administratës publike në Fier kanë arritur të marrin tendera dhe të abuzojnë me fondet publike dhe pikërisht për të dhënë shpjegime për këto akuzat të rënda të bëra për herë të parë nga një deputet i majorancës është ftuar nga prokuroria e posaçme. Ai pritet që në fakt të flas me emra konkret dhe të flas për tendera konkret, por do duhet që zoti Koçi të dalë nga ambientet e prokurorisë për të marrë më pas prej tij edhe një përshtypje ose për të mësuar diçka më shumë rreth interesit që kanë patur prokurorët. Pasi të bëj këtë bisedë të gjatë me deputetin e sapo dal nga zgjedhjet e 25 prillit, pritet që oficerët e prokurorisë së posaçme të zbarkojnë në institucione në Fier për të marrë prej andej të gjithë dokumentacionet dhe praktikat e tenderave dhe për të parë nëse këto tendera janë firmosur në mënyrë të padrejtë apo janë favorizuar njerëz të njohur të botës së krimit. Duhet theksuar se prej kohësh qarku i Fierit është konsideruar një qark problematik sa i përket njerëzve të botës së krimit, të cilët është folur gjithmonë që ata sigurisht kanë ndikuar dhe kanë abuzuar me fondet publike apo kanë ushtruar presion tek zyrtarët, por është ky rast i parë që prokuroria pas denoncimit publik të bërë nga një ligjvënës vendos që të çelë një hetim penal zyrtarisht, ta thrasë atë në pyetje dhe më pas do të fillojë me praktikën jo vetëm duke shqyrtuar dokumentacionin, por edhe duke parë një nga një të gjithë tenderat të cilët janë zhvilluar për gjatë kohëve të fundit, ndërkohë që pritet më pas të ketë edhe zyrtarë të tjerë të administratës në Fier, përfshirë edhe zyrtarë lokal të niveleve të larta që do të thiren për të marrë në pyetje në momentin e parë si persona që kanë dieni, më pas gjërat mund të ndryshojnë për të quar ata në akuza penale. Po, Klodi, në do të presim, nëse do të kemi edhe një deklarat për mediat me të lënë ambientet e SPAK, zoti Koçi, kërko linjën me të patur informacione drejt për drejta, unë të falenderoj për momentin. Patjetër. Faleminderit juve. Ishte kjo lidhje drejt për drejt me Klodiana Lalën, do